Duhet me qenë të vëmendshëm ndaj gjërave që po na pëlqejnë neve, edhe a është diçka që të përmbush ty si person. Për mua Salvini është diçka shumë terapeutike, edhe është diçka që më përmbush jashtëzakonisht shumë. Unë jam Votër Hyseni, jam salduse dhe inxhiniere mekatronikës. Votra është 24 vjeçare, jeton në Ferizajt. Gjatë studimeve për mekatronik në një kolegj privat, ajo u njohë me procesin e saldimit. Kureshti e saj fillestare për këtë profesion, i cili përgjithësisht ushtrohet nga burrat, u shndërrua në pasion për të. Vatra nuk e sheh saldimin vetëm si një punëdore për krijimin e produkteve të thjeshta nga metalet. Për mua është një deg, është një art në vete, nuk është diçka që jo domosdoshmërisht kime bo veç konstruksione për objekte ndryshme. Më është liria që ta jep Salimi për me kriju, çfarë do lloj objekti që te e ki në mendje, që ajo është diçka që mu më ka tërhek edhe që mu më ka pëlqy. Kur nisi ta mësonte Saldimin, Vatra pati mbështetjen e familjes. Por, u përballë edhe me paragjykime. Madje, vetë trajnuesit i kishin thënë se është punë burrash dhe jo për gra. Vatra thotë se me punën e saj, u a dëshmoj të kundërtën. Më pas, si thot ajo, disa kolege panë atë edhe si konkurrente. Meniherë kam fillu me thonë që po nuk dohesh me umorë me atë punë, se je vajzë, është e rrezikshme për ty. Që nuk është e vërtetë se Salimi nuk është që i zgjedhë për gjinin që ka me dëmtu. Faleminderit, kjo me sukses e krimi. Por, Vatra thotë se ka shumë kolegë që kanë vlerësuar punën e saj dhe e kanë përkrahur atë, ndërsa në ta ka krijuar edhe miqësi. Bështetjen e vazhdueshme, ajo e gjen edhe te kolegët e saj në këtë punishtë në fshatin Varosh të Ferizajt. Ata i kanë hapur dyert për të. Më herët, pas përfundimit të studimeve, më 2022, Vatra punoi rreth një vit në një fabrikë për prodhimin e veglave në Ferizaj. Jo rall, ajo viziton kolegët e saj si shenjë falëndërimi për përvojën e fituar në fabrikë. Por, pasioni për saldimin dhe artin e bën në Vatrën pjesë të një projekti në vitin 2023 në Bienalen Ndërkombëtare të Artit Bashkohor të mbajtur atë vit në Prizren. Nuk jo marrë veç me kapriota ose konstruksione ose vegla metalike, po aty taman e kom pas eksperiencë që kom mujt me zhvillu edhe anën inxhinierike, po duke përfshi edhe artën. Vatra konsideron se tashmë ka ardhur koha ta ketë punishten e saj, ku do t'i ndërlidhte saldimin dhe inxhinierin e mekatronikës. A ja vlen për me i hy kësaj pune, ja vlen në një është se më pëlqen mu, edhe në ndy se është edhe fitim prurse, me u marrë me këtë lloj profesioni. Edhe pse tasht me gjendjen ekonomike në të gjithë botën, jo veç në Kosovë, është ka me qenë pak vështirë, po është atë diçka që mundë me arritë. Hapësirën e ka gjetur, ndërkaq tani është në kërkim të veglave dhe të aparaturës të cilat dëshiron t'i blejë. Biznesi që Vatra po planifikon tanis, do t'i ketë, si thot ajo, dyert e hapura, si për gratë, ashtu edhe për burra, të cilët saldimin e shohin si art dhe jo vetëm si një profesion të zakonshëm. Kjo do t'jetë punishtja ime.